që në 25 km në orë. Do të kemi të rastin tash të shohim dy tjetër, një tjetër gare interesante. Shohim veturat Nissan që bëhen gati për startin e radhës. Është Drilon Iseini me Nissanin e bardh. Nissan GTR dhe Nissan i zi Ledjo Ndini. Driloni ka arritur shpejtësi 201 km në orë. Ledjo 205. Jo start I mirë për Ledion, por Driloni përfiton nga një kjo mundësi që të ambil dërta karën e I pari dhe ishte një përparësi e krijuar qysh në start shumë e letë në pamjet e parë, pavarësisht që shpejtësinë më të madhe gjatë fazës preliminare kishte arritur Ledion Dini prej 205 km në orë. Një mdjet presje 0.6 sekonda ka qenë koha e Drilon Iseini, 13 presje 278 sekonda ka qenë koha e Ledion Dinit.